Besimtarët e krishterë ortodoks apo kanë mbyllur javën e parë të periudhës së kreshmës. Të dielën e parë të kreshmëve, e cila quhet e ortodoksisë, kisha e shenjtë jep dy mesazhe shumë të rëndësishme. Mesazhi i parë ka lidhe me pjesën e ungjillit të sotëm dhe është festa. Zoti Krisht i fton njerëzit ta ndjekin atë në mbretërinë e tij, por dhe besimtarët duhet të ftojnë njëri tjetrin në besim. E diela e dytë është diela e Zotit dhe të gjithë duhet të falenderojnë Perëndin për të gjitha bekimet që jep në jetë çdo njeriu. Mesazhi i dytë na kujton triumfin e ortodoksisë në lidhje me përdorimin e ikonave dhe rëndësinë e tyre në adhurimin e krishter ortodoks. Ikonat janë si një dritare midis tokës dhe qiellit, midis hyjnores dhe njerëzores. Ikonat krijojnë kushte dhe një ambient të përshtatshëm për të lutur. Ikonat janë ungjilli, të cilit mund të lexojë edhe një fëmijë që nuk di të lexojë. Ato janë të lidhura ngushtë me mishërimin e Zotit Jezu Krisht. Besimi krishter ortodoks dhe teologjia e kishës mëson se adhurimi i përket vetëm Perëndisë Triatit, Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ndërsa hyje lindsen e Treshenjtës dhe të gjithë shenjtorit të krishterë i nderojnë. Gjithashtu kisha, nëpërmjet teologjisë, i beson besimtarve të saj. Ikona më e rëndësishme nuk është ajo që është e bërë prej duri dhe bojrash, por është qenia njerëzore e krijuar sipas ikonës imazhit të Perëndisë. Çdo njeri është një ikonë gjallë. Prandaj dhe besimtarët i nderojnë dhe respektojnë ikonat e shenjtorve, por në radhë të parë të krishterët tohen të nderojnë ikonat e gjalla, të respektojnë të gjithë njerëzit pa dallim race, gjuhë, kombi apo feje. Vazhdim të lehtë e të mbarë të kreshmëve.